të përgatata nuk kam dot asnjë gjë. Pra shkon në zyrat e shtetit dhe nuk gjen nuk me shërbim. Me këtë koronë tani këta doktorat e këta i femirat në janë bërë, ne qa të themu, qa të them, pa 5.000 lek, pa 10.000 lek, nuk të bërë punë asë një jetë të zëtë bashkim. Pra të këshpitalit ka korupcion, thënë jo? Korupcion, korupcion i papar, zëtë bashkim. Pra jo thjesht korupcion, po i papar. Ore, po them i papar, nuk qa e pa 5.000 lek, pa 10.000 lek, nuk ka një i femirat, po së marit 5.000 lekshen. Nuk ka një doktor, pa të marit 10.000 lekshen, nuk të ka pëdorë. Po, janë sigurisht praktika të dënushme, por që janë realitetet tona të mbashtura me këtë korupcion. Jo, ka që të bëjt qikë për këtë popli shqiptarë, për këtë fukarabu, nuk e di, nuk e di, nuk e di që qa emri t'i vesh. Kryeministri, qeveria, thot, zdo, sa e erë, do t'i ngrejnë rogat të tëri. Këtyre t'ja u eshë rogat, jo t'ja u eshë, t'i vesh pa lek fare. Më vje keq, nuk e di, nuk e di kur do bëj një sjellje, kur do këta doktora dhe këta infermierë, kur do mendoj një për të popullin, gjuna, fukaram, digës. Nuk e di, nuk e di, nuk e di qa e qitë të flasë. Ju pa e thoni në mënyrë më të natyrshme, në mënyrë të drejtë për drejtë, në mënyrë të sinqertë, të pikërishtë, atë që nuk dëshirojmë të gjithë, që të ketë kaq shumë, që të gjithë këtë korupcion i papartë, thëtë ju, në shëndetësi. Gjë më nga para, ty jare, pas një qërë në Tiranë, u me operim nga prostati, pa pikturbi i kërkuar 130 lekë, si kur ishe në pazar në gjesë. Po 130 lekë, do t'i bashkime, e shë para.